Përshëndetje të dashur miq të KlanKosovës, të gjithë ju miq të emisionit Familja ime, faleminderit shumë që çdo të shtunë dhe të diel ndani kohën për të qenë pranë televizorit me shikuar temat tona. Promovimi dhe mbrojtja të drejtave të fëmijës është një projekt i madh i organizuar nga Zgjidhje prej Komisionit Evropian, për të cilin ne do të flasim sot në emisionin ton, e projekt ky i cili ka pasur edhe në ngrande, në projekte për të zbatuar edhe në komuna tjera dhe në fshatra tjerë të Kosovës. Për të folur më shumë për këtë projekt dhe për këtë promovim, sot të ftuar në studio kemi Ardita Kabashi është projekt menaxhere të Qendra për Arsim e Kosovës, Mevlude Murtezi, drejtore ekzekutive të organizata Child Prof apo CIPOF, dhe Liridon Maliqi, drejtori i shkollës Qamil Batalli, ish shkollës model. Padyshim nuk mungojnë edhe koleget Majlinda Lapashtica dhe Agnesa Demaj. Por fillimisht është koha të ndjekim rubrikën tonë të këshillave. Gjithmonë në shtëpi na mbledhen mbeturina kutish të gjërave që i blejmë. Pritni pak, ato mund t'i shfrytëzojmë, bile të na rregullojnë një rrëmuj të vërtetë. Me pak material mund ta bëni një kuti të badhëve dhe jo shumë lehtë më pas do t'i zgjidhni ata të cilët ju përshtaten me veshin tuaj. Krejt çka ju duhet është një karton dhe ta preni në formë drejtkëndshme. Më pas, merrni një material rrjete, zgjedhni ngjyrën tuaj të preferuar, zbukurojeni dhe me disa aksesorë shtesë dhe kaq. Përveç që do t'i organizoni vat tuaj, ju këtë mund t'a vendosni diku edhe si dekor, sepse duket për mrekulli. E kemi parë rubrikën tonë të këshillave, ndërkohë e paralajmërova që do të flasim për një projekt që është përfitues shumë, sidomos për gjeneratat e reja, për nxënësit në shkollat fillore dhe për shumë edhe për stafin e shkollave. Po për çfarë është fjala, më mirë do të na rrëfejnë vetë mysafirët cilët mirën me këtë projekt dhe kanë formuluar dhe janë duke bërë trajnime të shumta. Mirë se erdhën në studio. Faleminderit shumë për kohën. Po fillojmë me juve, Ardita, si projekti i madh i cili i ka edhe nën projektin, pastaj që do dalim edhe te zonja Mevlude dhe do të flasim edhe për zbatimin e këtij projekti, por fillimisht të ndalemi tek projekti juaj. Po, Qendra për Arsim e Kosovës në partneritet me Forum ZFD është duke implementuar projektin promovimi dhe mbrojtja e drejtave të fëmijës. Është një projekt i financuar nga Komisioni Evropian dhe që ka për qëllim, do të thënë synimi i projektit është që të fuqizohen organizatat e shoqërisë civile në fuqizimin e mbrojtjes së drejtave të fëmijëve në shkolla. Projekti ka filluar implementimin në prill të vitit të kaluar dhe kozgjatja e tij do të jetë deri në nëntor të vitit 2019 dhe besojmë që deri në atë kohë sigurisht që do të kemi edhe rezultatet të dukshme në kuadër të këtij projekti. Projekti bashkëpunon me 10 organizata jo qeveritare, do të thonë fillimisht në fillim të projektit kemi hapur thirrje në hapur ku kanë pasur mundësi të aplikojnë organizatat e shoqërisë civile, ato të cilat veç punojnë në projekte për drejtat e fëmijëve, dhe 10 prej tyre veç janë zgjedhur në bazë të kriterëve të cilat kanë qenë të caktuara në projekt, të cilët e kanë pasur për obligim që t'i zgjedhin nga 4 shkolla të viseve rurale që të punojnë në fushën e
mbrojtjes së drejtave të fëmijës. Do të thonë, projekti është i fokusuar vetëm në shkollat rurale këtë herë. I kemi 40 shkolla rurale të cilat janë përfituese të projektit, ndërsa sa i përket projektit që e udhëheq që e menaxhon me Vlydja, është një prej organizatave përfituese dhe i ka 4 shkolla të komunës së Klinës. Cipov është gjithashtu duke bërë shumë në këtë promovimin edhe përveç të drejtave të fëmijëve, të cilët po zbatohet tashmë edhe i ka objektivat e tij, por sa po arrijen dhe si po zbatohen ato, presim na tregu zonja me bludet. 4 shkolla janë, apo? Po, janë 4 shkolla. Projekti jonë ka shtrirje në komunën e Klinës, që si e tha dhe Arnita më herët. Janë 4 fshatra, është fshati Grabanic, Zllakuçan, Cerovik. Shkolla fillore janë, po? Po, dhe Gllari, është një fshat tjetër. Janë shkolla fillore. Fëmijët janë përfshin kryesisht fëmijët në këtë projekt, më shumë se sa edhe si më dhanë se sigurisht për mbikëqyrje. Projekti jo, emri projektit është Edukimi për zgjidhjen paqësore të konflikteve. Pse pi theksoj këto është se edhe organizata jonë, që daton prej natës, është e ka fokus edukimin e paqe. Kur themi edukimin e paqe, se jo gjithmonë konfliktet i shiqojmë sikur probleme, mirë po ato munden me qenë momente shumë të rëndësishme me zhvillimit të fëmisë gjatë kësaj periudhe se shkollimit tyne, sidomos në këtë moshë. Projekti joni ka 3 objektiva kryesore që janë. Është një hartimi një planit të veprimit në për këto 4 shkolla, si fillim. Pastaj është edhe krijimi një mekanizmi për cilin sigurisht drejtori do të fletë më vonë. Krijimi një mekanizmi brenda shkollës për zgjidhjen paqësore të konflikteve dhe është edhe një fushat vëdësuese, kur për shkak që na s'kemi pas mundësi të përfshihen më shumë shkolla në këtë projekt, të paktën të ngrisim vedijen në gjithë komunën që është i rëndësishëm projekti dhe krijimi këtyre grupeve brenda shkollave. Si është prit kjo iniciativë? Kjo është prit shumë mirë, kemi pas domethënë komuna sigurisht qysh në fillim na ka jap mbështetjen e tyre, po edhe shkolla tjera kanë shumë interesim. Ne veç kemi fillu qysh i kemi involvu edhe në gjatë aktiviteteve që i kemi marrë, si në hartimin e planit veprimit dhe aktivitetet tjera të projektit që i kemi pas. Gjithmonë kemi involvu edhe disa nga shkollat që s'kanë qenë direkt përfitues. E bashkëpunimi me drejtorinë e shkollave, sa kanë qenë ata të gatshëm që ndoshta në një farë mënyrë dhe të ndryshohet pak një qasje në shkollat e tyre, ndoshta që s'kanë qenë duke zbatuar deri më tani. Po, sigurisht komuna, qysh ceka dhe më herët ka qenë gjithmonë pjesë e aktiviteteve tona dhe takimeve tona, qysh me krijimin e fokus grupeve, me krijimin e tryezave që janë mbajtur edhe gjithmonë ata na kanë mbështetur dhe e kanë pasi shumë të rëndësishme dhe në farforme edhe i kanë obligu drejtar që ne duhet t'i kemi këto grupe mbrana shkollave dhe i kanë pa që është si lehtësim për punën e tyne në gjithë sistemin e arsimit edhe në këtë nivel. Do shta me shtu diçka të projekti me Vlydës, se jo vetëm organizata Cipov, po janë pra 10 organizata që kanë aktivitetet të ndryshme në kuadër të projekteve tyre që janë duke i zhvillu. Ideja ka qenë që këta t'i shkëmbejnë edhe ato përvoja mes vete. Për shembull, te projekti me Vlydës, i përmendi planet e veprimit, natyrisht që fillimisht e kam pas pak ma të vështirë me pranu komuna, ndoshta punën në grupën hartimin e këtyre planeve, por gjithsesi ato plane nuk do t'ju shërbejnë vetëm shkollave, 4 shkollave që janë pjesë e projektit. Po ideja ka qenë që ato planet shpërndohen edhe në shkolla tjera, jo vetëm përmes komunës, por kemi edhe webfaqen e projektit, kemi rrjetet sociale dhe secili dokument që prodhohet prej secilës organizat, shpërndohet, edhe cilës shkollë i konvenon, dhe me thonë, varësisht prej nevojave të shkollës, munden me i përdorë, mandej pavarësisht a është projektin, pyetja apo nuk është projekti. Po, shkolla tashme Qamil Batalli, shkolla model, gjithmonë është e hapur për gjëra pozitive dhe cilat i bojnë me të vërtet model. Edhe këtë rast, keni tregu një derë të hapur për një projekt të tillë. Asa keni mërprit këtë iniciativë dhe këtë projekt, drejtor?
Faleminderit, fillimisht përshëndetje të gjithëve, faleminderit për ftesën, faleminderit për fjalët hyrëse për shkollën tonë. Vërtet është kënaqësi kur dëgjojmë se vlerësohemi në përgjithësi stafi dhe ne. Në fakt kjo ka një rrjedhoj, një histori tashmë në veti në një farë mënyrë mund të themi, se prej vitit 2015, kur kemi qenë përfitues në cilësinë e trajnerëve, unë dhe pastaj kam përzgjedhur brenda shkollës edhe 2 mësimdhënëse, Visarën dhe Rifadien, për të qenë edhe ato bashkëtrajnere, në kuadër të një programi të Qendrës për Arsim të Kosovës, në kuadër të një projekti të cilin e ka filluar zotëri Petrit Tahiri, si menaxher i atij projekti, i cili ka filluar duke u bazuar në këtë rregullore për protokollin dhe parandalimin dhe referimin e dhunës në institucionet e arsimit parauniversitar, ku te kapitulli 11.5 apo të neni 21.5 thot institucioni i arsimit parauniversitar në bashkëpunim me institucione tjera qeveritare dhe jo qeveritare krijon mekanizmin e ndërmjetësimit jo formal ndërmjet bashkëmoshatarëve si metodë për zgjidhjen e konfliktit të shkaktuar si rezultat i dhunës. Pastaj në këtë pikë janë bazuar dhe ka filluar një program nga Qendra për Arsim e Kosovës, ku jemi trajnuar 10 persona, arsimdashës dhe të cilët e kemi pëlqyer këtë program për të filluar në Republikën e Kosovës. Aty jemi trajnuar nga profesor nga Shqipëria, nga persona të cilët më herët kanë qenë të angazhuar në ndërmjetësim juridik që ekziston brenda Republikës së Kosovës dhe pastaj ndërkohë është bashkuar edhe forumi ZFD gjithashtu. Kemi pas rreth 2 vite trajnime, pastaj kemi filluar implementimin në shkolla të ndryshme. Tash kthehemi këtu kemi filluar ne si shkollë. Kemi qenë pastaj përfitues që nxënësit tanë dhe disa mësimdhënës të trajnohen për të qenë ndërmjetësuesit e së ardhmes në shkollën tonë, po edhe kur të kalojnë tutje gjatë jetës së tyre në shkollat e mesme e tutje të jenë të kalojnë në normë pjesë e jetës ndërmjetësimit të këta. Pas atij trajnimit të parë zyrtar nga Qendra për Arsim e Kosovës, të cilin e falenderojmë jashtëzakonisht shumë, sepse na kanë hapur një rrugë shumë të mrekullueshme për rezultate të tejet efektive dhe shumë produktive. Ne dhe pas ishim 3 trajnerë brenda shkollës e bëm një trajnim tjetër për 50 nxënësit e shkollës sonë të tjerë, me vetë iniciativë dhe me vetë financim brenda shkollës sonë, gjithashtu duke qenë përfitues të një projekti rreth 1.000 eurove, prap nga Qendra për Arsim e Kosovës, ku në atë kohë menaxhonte zotri Petriti. Më vonë erdhi edhe projekti i madh, të cilin e menaxhon për mrekulli dhe shkëlqyeshëm dhe që jemi falenderues gjithashtu, sepse kemi qenë të angazhuar prapë në cilësinë e trajnerit, po edhe në angazhime sipër me organizatat e tjera, të cilat kanë qenë disa prej tyre edhe në vizitë tek ne tek shkolla jonë për të parë nga afër se si funksionon klubi i ndërmjetësimit dhe në përgjithësi mekanizmat brenda shkollës se si i organizojmë. Kjo ka qenë vetëm piknisje, por së shpejti prapë do ta kemi trajnimin e radhës brenda shkollës, bashkë me mësuesen visare, për 24 nxënësit e ardhshëm, që do të vinë mu trajnu, me bazë në shkollë, me mjetet të cilat do të na sigurojnë disa prindër dhe disa do t'i sigurojmë ne, dhe do ta mbajmë një trajnim për 24 ndërmjetësues të tjerë. Sepse prej atyre 50 në fillim që janë trajnuar, ata shumica kanë kaluar në shkollën e mesme dhe besojmë dhe shpresojmë fuqishëm se janë nxënës të mrekullueshëm që do ta bartin ndërmjetësimin dhe do ta rrjedhojnë tek nxënësit e tjerë. Tek neve çka ka luajtur rol? Ka luajtur rol të rëndësishëm sepse mësimdhënësit janë lehtësuar pe problemeve duke thënë ja se jam në konflikt me këtë person, ka përdorur dhunë verbale apo bullizëm, ngacmim apo çka do qoftë tjetër. Pastaj edhe drejtoria e shkollës është liruar dikon rreth 30% prej këtyre rasteve, prej që i kemi klubin e ndërmjetësimit brenda shkollës. Por këta vëzhgohen, apo? Dhe natyrisht, këta kanë një procedurë në të cilën duhet të vazhdojnë.
Kanë disa hapa në për të cilët duhet të shkojmë dhe në rast se fëmijët në mes bashkëmoshatarëve nuk mund të zgjidhin një konflikt të caktuar, atëherë e referojnë tek psikologja e shkollës apo drejtori i shkollës. Dhe pastaj merremi ne. Dhe në rast se edhe ne nuk mund të zgjidhim, atëherë janë institucione tjetra, si Qendra për Punë Sociale në komunën e Prishtinës, i cili është një institucion jashtëzakonisht i mrekullueshëm për bashkëpunim. Dhe në rast se edhe ata nuk mund ta zgjidhin një problem apo konflikt të caktuar, shkojmë deri tek policia e Kosovës e kështu me radhë. Por nuk kemi pas neve rastet të tilla, fatmirësisht deri tani asnjë dhunë fizike nuk ka ndodhur për 5 vite. Por për dhunë verbale është një fenomen në tërë botën, bullizmi natyrisht që nuk po mund t'i dalim në krah për ta zgjidhur aty për aty. Por një indikator kryesor, promotor i fuqishëm është grupi ndërmjetësuesve brenda shkollës, të cilët në vazhdimsi punojnë për të zgjidhur konfliktet që i shohin brenda shkollës. Neve fillimisht kemi shkuar, sepse nuk e kanë ditë se çfarë roli luan ndërmjetësuesi brenda shkollës, me disa majica apo bluza ku shkruante unë jam ndërmjetësuesi i shkollës dhe të gjithë ofroheshin tek ta për t'ju ndihmuar që të zgjidhin konfliktet. Për fillim kaq, kërkoj falje se jam pak i ftofun, pastaj mund të ndërlidhem. Faleminderit. Bullizmi. Në histori pikërisht për këtë kemi zgjedhur me fol për bullizmin edhe rëndësinë që ka nështë shumë shpesh injorohet një gjë e tillë nga prindërit apo nga bashkëmoshatarët, mirë po ne do t'i sjellim disa prej kampanjave cilat me të vërtetë janë të rëndësishme për t'i parë se çka është bullizmi edhe ndikimi i tij. Secili fëmijë kur të nisë shkollën, ëndërron të gjejë shoqërinë e të kënaqet duke kaluar kohë të mirë. Jo gjithmonë rreti i tij e ofron një mundësi të tillë. Të shumta janë rastet kur një person është cak i ngacmimeve, gjë e cila mund të bëhet e rrezikshme. Sipas statistikave, 22% e nxënësve kanë përjetuar një herë ngacmim. Shumica prej tyre nuk e lajmërojnë, me frikën se do të bëhet edhe më keq. Por në rastet kur ato bëhen publike, 57% e tyre kanë përfunduar. Ajo që ka ndikuar më së miri në rënjën e numrit të ngacmimeve në shkolla janë aktivitetet e mbajtura për vetëdijsimin e tyre. Nga viti 2013, ku në mbar botën është bërë më shqetësues ky fenomen dhe kanë filluar trajnime të ndryshme në shkolla për këtë gjë, për 25% është shënuar rënje. E arsyet të cilat shpihen deri tek bullizmi janë pamja jashtme, forma trupore, shumë e gjatë ose e shkurt, raca e kushtet ekonomike. Së fundi, ata të cilët janë prej ngacmimeve në shkolla janë fëmijët me mbi peshë, ku 86% e tyre komentohen negativisht nga moshatarët. Një fenomen tjetër shqetësues është cyberbullying apo ngacmimet përmes rrjeteve sociale. Një ngacmim i tillë merr për masa shumë shpejt dhe është një prej rasteve më të rrezikshme. Personat të cilët ngacmohen përmes internetit kanë predispozitat më të mëdha të bien në depresion. E vendet në të cilat është i shprehur më së shumti fenomeni i ngacmimeve mes moshatarëve janë Portugalia, ku numri konsiderueshëm i nxënësve kanë praktikisur shkollat nga presioni i madh. Belgjika, vend në të cilin shqetësues është reagimi i prindërve, të cilët nuk i kanë dalë në mbrojtje të duhur fëmijëve. Rusia, ku ngacmimi është shumë i shprehur edhe përmes dhunës fizike. Estonia, në të cilin ngacmimet fillojnë në moshë shumë të hershme. Dhe vendi në të cilin është më i shprehur bullying është Austria, ku 1 në 5 nxënës janë viktima të një fenomeni të tillë.
Pasi pam këtë material të cilën e ka përmbledh Agnesa prej disa faqeve ku burim ka gjithmonë faqe të cilat janë të licencuara e bullizmi, siç e tha dhe drejtori, që është një fenomen në shprehje sipër, por falë këtyre trajnimeve, falë këtyre projekteve, përveç rasteve të cilat po zvoglohen, gjithashtu edhe po gjendet një mënyrë më e lehtë, më e paqësore për të kaluar dhe për të tejkaluar këto situata pa eskaluar. Ardita, po kthehemi prapë të trajnimet dhe po lidhemi me këtë pjesën e drejtorit i cili e shpjegoi në mënyrë kronologjike gjithë edhe anën përfituese që ka pas konkretisht shkolla Qamil Batalli. Po, vetë Liridoni të regoj dhe me thonë që si shkollë kanë pasur rastin që ma herët jenë pjesë e projektit. Me gjitha atë edhe në projektin tani që jemi duke realizuar, trajnimet janë bajtur për të gjitha shkollat përfituese të projektit. Fillimisht kemi organizuar trajnimet për trajner, dhe me thani kemi trajnuar të gjitha organizatat jo qeveritare. Kam pasur për obligim të jenë nga 3 kandidat prej organizatave jo qeveritare përfituese. Natyrisht e kemi pas Liridonin si trajner kryesor në këto trajnime, me qenë se janë veç pjesë e ndërmjetësimit në shkolla që ka më shumë se 2 vite. Dhe pastaj janë organizuar rreth 40 ditë trajnimi për nxënësit e shkollave dhe mësimdhënësit e shkollave. Trajnimet janë bajtur pastaj nëpër komuna, do me thonë se cilën komunë në bazë të projektit ose organizatat ku i kanë projektet e veta, shkollat e veta përfituese, dhe pastaj këta si trajner kanë organizuar trajnimet brenda shkollave përfituese. Shkollat, do me thënë, kanë pasur për obligim të i dërgojnë nga 2 prind, 2 mësimdhënës, 2 nxënës dhe drejtorin e shkollës në këto trajnime, dhe besoj që se cila prej organizatave ka pasur rreth 28 deri në 30 kandidat të cilët janë trajnuar. Natyrisht që nuk mjafton asnjëherë, sepse e dim që fëmijët sapo ta mbarojnë klasën e 9 vazhdojnë shkollën e mesme dhe gjithmonë duhet me e pas edhe diken si pasardhës të tyre, por siç e shpjegoi edhe Liridoni, çdo herë duhet të kujdesen shkollat pastaj që t'i kenë personat e besueshëm brenda shkollës, do të thonë personi ndërmjetësuesi duhet të jetë një fëmijë i besueshëm në shkollë, në mënyrë që të trajnohen her pas here në mënyrë që ata pastaj të vazhdojnë me gjenerata të tjera. Edhe me vlytja mundet me dhënë përvojën e vet, sepse vetë me vlytja ka organizuar trajnime të tilla në shkolla dhe ndoshta na tregon komunat, ose komunën e juaj si ka shku. Ne kemi vazhdu me komunën e Klinës, do të thonë ne kemi përfshi 4 shkolla të cilat ishin pjesë e projektit. Kanë qenë, qysh e tha dhe Ardita, prind, fëmijët cilët kanë me menaxhuar pastaj këto grupet. Edhe drejtorat dhe ne mësimdhënësit i cili edhe ai ka me vëzhgu proceset mrena shkollave. Ne kemi fillu edhe me krijimin, do të thonë janë bërë trajnimet, janë ngrit kapacitetet e shkollave dhe të nxënësve. Kemi fillu me krijimin e kondeve mrena shkollave. Është deri tash e kemi edhe prej nëntorit fillojmë me fushatën vjedisuese. Është deri me tani është një rast i cili veç kanë filluar me praktiku në shkolla. Besoj që tash mbas fushatës sigurisht që do të praktikohet më shumë edhe do të përfshihen edhe shkolla tjera. Si ka shku për shembull për zgjedhja në një shkollë të caktuar e mësimdhënësave, prindërve, fëmijëve që do të vinë në trajnim? Për zgjedhja ka shku nga drejtoria e shkollës, ne kemi treguar sa persona për fillim. Kriteri vetëm që ka qenë te fëmia ka qenë me qenë mundësisht klaset 6 dhe 7 jo 9 për shkak se ata kalojnë më njëherë në shkollat mesme dhe do të thotë ky vetmi kriter ka qenë, s'kemi pas ndonjë kriter tjetër për zgjedhjen. Mësimdhënësin e ka zgjedh shkolla qysh në fillim të projektit cili komi përcjell aktivitetet tona. Ky ka qenë. Pak më ndërlidh me vlytën, mësimdhënësit kryesisht zgjidhen nga drejtoria e shkollës, po edhe drejtori i shkollës zakonisht e din se cili mësimdhënës jo sa është i aftë, po pak edhe profesionin çfarë ka. Kryesisht janë mësimdhënës të lëndëve sociale që merren me fushën e ndërmjetësimit të drejtave të fëmijës, kështu që po mendoj që gati se në secilën shkollë më tepër janë angazhuar mësimdhënës të shkencave sociale. Ndërsa për fëmijët, po jemi munduar që mos jenë fëmijët e klasave të 9 për shkak se projekti, për shkak të gjatësisë projektit edhe kemi
pas dëshirë që me bo monitorimin pak ma gjatë në këto shkolla dhe nuk kemi pas shumë raste ku kanë qenë fëmijët e klasave të nënta. Por edhe në ato raste nëse kanë qenë të angazhuar nxënësit e klasave të nënta, edhe atëherë kemi pas 2 ose 3 ma tepër në secilin shkollë në mënyrë që të ketë vazhdimsi mandej projekti. Këndet e ndërmjetësimit që i përmendim me vlydja janë këndet ose caktohen brenda shkollës një kënd ose një klasë, qofse e ka shkolla një klasë të lirë, ku i dedikohet pikrisht kësaj teme, ku fëmijët kanë me ndi veten shumë të sigurt në vendin ku ata kanë me zgjidhni probleme zveti. Sa hym këtu e pas zhirafën, edhe kërkova vetëm e pas afër vetës të zhirafën, sepse zhirafa është simbol i ndërmjetësimit në rastin ton, për shkak të qafës që e ka gjatë edhe problemin e shef preslarti. Kjo është edhe simboli i zhirafës, po e sqarova. Kështu që jemi mundu që edhe në këto këndet e ndërmjetësimit, si që veç që kemi themelu në këto 20 shkollat, jemi mundu që se cila shkollë ta ketë edhe zhirafën aty, në mënyrë që t'ja di edhe vlerën edhe qëllimin e zhirafës. Përveç që zhirafës, tregona për shembull për shkollën e juaj, ky këndi, nëse e quajmë, a është një hapësirë të cilën këta fëmijë të trajnuar e përdorin edhe mund gjatë ditës të krijojnë një aktivitet tjetër ditor, apo si e keni krijuar komoditetin e... Fillimisht po ndërlidhen edhe me kriteret e përzgjedhjes së personave. Më herët thanë që ishin si kriteri programit ka qenë 2 prindër, 2 mësimdhënës, 2 nxënës. Për neve më parë kanë qenë pak më shumë nxënës të përfshirë, dhe që do duhej të vazhdanin me tutje këta që nuk kanë nxënës më shumë të përfshirë në këto trajnimet e fundit nga organizatat që janë përfshirë në projektin që e menaxhon Ardita, atëherë është mirë të rjetëzojnë përmes aty në mësimdhënësve dhe prindërve të mbajnë trajnimin, sepse materialet vetëm i kemi shpërndarë në për ato shkolla, të shpërndajnë trajnimin në sa më shumë nxënës që është e mundur brenda shkollave, duke marrë parasysh se për shembull, po e marr shembullin, pastaj kthejnë atë këndi shkollës sonë, nuk harroj. Nëse e kemi në Norvegjin apo Skandinavin, në përgjithësi, por Norvegjia mbi 90% të nxënësve në vitin e fundit i ka trajnu dhe i ka bërë ndërmjetësues për brenda shtetit dhe shkollave të tyre përkatëse. Pse qenë ka kaq e rëndësishme? Sepse po sjell ka një qetësi absolute brenda shkollës. Nëse kemi shumë ndërmjetësues, ata të gjithë e dinë që nuk duhet asesi të bëjnë të përfshihen në konflikte. Po edhe më shumë, nëse dikush përfshihet në konflikt, ju ndihmojmë. Dhe kur ti kemi të gjithë ndërmjetësues, ata gjithmonë e kanë kujdesin e jashtëzakonshëm në sjellje për të qetësuar situatat brenda shkollave. Dhe kush më shumë se kjo na u ka dashur neve, kur në çdo shkollë të Republikës së Kosovës kudo që shkojmë, për shembull në pushime të gjata, vrapojnë si në pistë të vrapimit. Pastaj kemi do të thotë edhe ngacmime të ndryshme, e kështu me radhë, do të thotë kjo më shumë se sa në Skandinavi, që është një popull i qetë, na është dashur neve. Dhe fatmirësisht jemi fatlum që e kemi filluar edhe ne. Ndërkaq apo rrjedhimisht ne e kemi filluar me këndin i cili është këndi i ndërmjetësimit brenda objektit shkollor, që është afër administratës, që fatmirësisht kishim hapësirë për ta caktuar një dhomë të tillë. Ajo dhomë, kur e dim që nuk ka raste për të zgjidhur vazhdimisht të konflikteve, neve na ndihmon shumë edhe për ta shfrytzuar edhe për takime individuale me prindër, ku aty i bëjmë diskutimet zhvillimore për fëmijën e secilit prind. Do të thotë shfrytëzohet për 2 aspekte, dhoma e ndërmjetësimit apo këndi i ndërmjetësimit tek ne. Pastaj, në rast se kemi parasysh se shkollat të tjera, objektet e tjera shkollore, nuk kanë hapësira të mjaftueshme për të caktuar një kënd të ndërmjetësimit, neve jemi munduar të këshillojmë së bashku me Arditën, me Petritin dhe me aktorët e tjerë, po edhe me organizatat, që të gjejnë një kënd për shembull te psikologu apo pedagogu i shkollës. Jo gjithsesi 8 orë ai vazhdimisht duhet të punojë. Ka mundësi që në rast se ndodh një konflikt, ta liroj zyrën për 10 deri në gjysmë orë apo edhe 1 orë nëse zgjat, për të mirën e fëmijëve. Ose në rast se edhe nuk kanë psikolog, mund të thotë ndonjë shikues, ndonjë drejtar që shikon, nuk kemi psikolog as pedagog, dhe mund të thotë që nuk kemi as hapësirë. Unë ju them atyre, bashkarisht me
bashkëpunëtorë tanë që lirëja zyrën ti. Kështu e kemi bërë për zgjidhjen. Kur ke vullneti mirë, po zgjidhet. Me siguri shumë kundërshtar me përmes storjes se çka është grupi ndërmjetësimit dhe cili është roli i tij në shkolla, dhe më thonë çfarë roli luajnë këta nxënës tek nxënësit tjerë, si po mirëpritet ky grup në shkollë, kështu që e shohim, kemi qenë dhe kemi vizitu shkollën Ish Model ose shkollën Xhamil Batalli dhe kemi pasur si po funksionon ky grup, kështu që e shohim storjen. Ngacmime nga më të ndryshmet. Mosmarrëveshje mes bashkëmoshatarëve, si dhe shumë probleme të tjera të pranishme në shkolla janë shumë shqetësuese. Zgjidhja e problemeve tani është më e lehtë dhe më e pranuar nga nxënësit, fal grupit të ndërmjetësimit që po funksionon në disa shkolla. Qëllimi i këtij grupi është zgjidhja e problemeve mes bashkëmoshatarëve nga bashkëmoshatarët e tyre. Ky grup ka fillu që trajnimi për ndërmjetësuesit e rinj ka fillu si projekt 2 vite më parë, ku kemi shkruar një grup më i vogël nxënësve të trajnohemi në shkollat e tjera, dhe më pas ato njohuri kemi ardhur këtu në shkollë dhe kemi shprehur tek nxënësit e tjerë. Është mirëpritur në formë të mirë, pasi që të gjithë nxënësit pra jemi të lidhur dhe problemet i kuptojmë më lehtë njëri tjetrit, pasi që jemi në një moshë, pra ndryshe jemi bashkëmoshatar. Dhe më pas këto i kemi filluar që njëri tona të i kalojmë tek nxënësit e tjerë. Shkolla ime ka një numër pak më të vogël të nxënësve dhe këto probleme pra i adresojmë ose i kuptojmë më lehtë, duke na adresuar edhe vetë arsimtarët tek ata, duke ditur se ky grup funksionon shumë mirë në shkollën tonë. Kemi zyrën e ndërmjetësimit ku këto probleme pra mbeten vetëm mes nesh, le të themi, dhe atyre dy nxënësve të cilët kanë pasur konflikt mes tyre. Kemi raste të ndryshme të konflikteve, ku më së shumti është konflikte verbal, pra ose me fjalë me njëri tjetrin, të cilat pra i kemi lista tona, apo dhe le të themi formulare të cilat ne i plotësojmë, dhe më pas ata formularë mbeten vetëm tek ne, pra askush nuk do mund ata t'i shoh, dhe problemi nuk zmadhohet ose nuk bëhet më i madh. Ky grup mirëpritet nga të gjithë edhe nga ana e nxënësve, po ashtu edhe nga mësimdhënësit. Grupi ndërmjetësues funksionon 2 vite, do më thonë më shumë se 2 vite. Është grupi nxënësve të klasës 8, 9, 7 edhe 6. Edhe ne si kur mësimdhënës, që ka bëjë arsimtarët edhe mësimdhënës edhe drejtori është i përfshirë, na ndihmon shumë me probleme sa do që janë të vogla, aq edhe më të mëdha. Ne jemi shumë mirë njohës që i kemi ndërmjetësuest, sepse ata dinë shumë mirë se si të na ndihmojnë, dinë se të komunikojnë me neve, edhe mënyra shumë të mira, ata na ndihmojnë, domethënë na japin këshilla të ndryshme, ne fillojmë duke i treguar ngjarjen se si është, pastaj ata dhe diskutojnë me njërin tjetrin, sepse ka plot ndërmjetësues të cilët janë të interesuar të na ndihmojnë. Jeni me emisionin Familja ime, jemi duke folur për ndërmjetësimin edhe një projekt i cili përveç që ka bërë një shprehi të mirë tek gjeneratat e reja, e cili po përcillet edhe në gjeneratat tjera, gjithashtu është mirëprit shumë, qoftë në shkollat e Prishtinës, qoftë edhe në shkollat e komunave të tjera, sidomos në fshatra, të cilat me të vërtet kanë pas nevojë për një praktik të tillë të mirë. Prezantimi i shkurtër i projektit, fëmijët në Kosovë kanë një disë misore dhe pa dhunë në promovimin e të drejtave të tyre. Është vetëm njëra prej fletushkave që unë kam në dorë, që ju keni realizuar të tilla shumë edhe në gjuhën shqipe edhe në gjuhën angleze, për të promovuar edhe më shumë rolin dhe rëndësinë e ndërmjetësimit.
Po, e përmendet emisionin edhe udhëzues të cilët i kemi përgatit për në kuadër të projektit. Më vjen mirë që jemi në emisionin Familja ime, sepse mendoj që ndërmjetësimin du të fillojmë nga familjet tona për ta bartur mandej në shkollat edhe në institucionet ku ne punojmë. Në kuadër të projektit, përveç programi, do me thënë materialeve të trajnimit të cilat kanë qenë të zhvilluara më parë dhe që shfrytëzohen në shkolla për trajnim të mësimdhënësve, të prindve dhe nxënësve, projekti është kujdesur që të prodhojë edhe disa materiale tjera. Nuk ndalemi me këto që kemi bërë, sepse do t'i bëjmë edhe do t'i nxjerrim edhe praktikat më të mira, të cilat do t'i prezantojmë në konferencën cilën e kemi të planifikuar në qershor të vitit të ardhshëm, ku sigurisht që do të keni rastin të vini edhe të shihni edhe ato. Kemi prodhuar, do të thënë, materialet e para. Fillimisht kemi filluar me përgatitje në një fletpalosje ku pikat shkurta tregohet se çka është projekti dhe aktivitetet të cilat do të realizohen. E pastaj jemi kujdesur që të kemi edhe udhëzues praktik për prindërit dhe mësimdhënësit, të cilëve ju ndihmon shumë në punën e ndërmjetësimit, qoftë si prindër, qoftë në cilësinë e mësimdhënësit, e po ashtu edhe të njohim të drejtat tona, një udhëzues për nxënësit, të cilët do të punojnë si ndërmjetësues në shkollat e tyre. Po që është vetëm në gjuhën angleze? Jo, e mora me veten gjuhën angleze, i kemi në 3 gjuhë, të kemi në gjuhën shqipe, në gjuhën serbe dhe në gjuhën angleze. Natyrisht edhe në gjuhën turke është dashur t'i bëjmë kopjet për shkak se kemi edhe shkolla të komunitetit turk që i kemi të përfshirë në projekt. Kështu që besoj që janë materiale vërtet që ndihmojnë shumë në promovimin dhe mbrojtjen e drejtave të fëmijës dhe ju ndihmojnë atyre që janë të lidhur direkt me punën e ndërmjetësimit në shkolla. Po, të tilla ka dhe CIPOF, cila i përdor për trajnimin dhe gjithë punën tuaj gjatë këtij projekti. Po, CIPOF ka nxjerrë dy materiale që njëri është i cili do të përdoret nga mësimdhënësit, drejtorët e shkollave, si plani veprimit për funksionimin e këtij mekanizmi brenda shkollës. Edhe është një broshur, cilën na qushe dhe ceka dhe ma herët me një nëntore fillojmë fushatën edhe atëherë bëhet publikimi broshurës edhe i manualit. është një broshur cilën fëmijët kanë disa udhëzime për ndërmjetësim dhe jemi kujdesur që tjetë edhe një origamo, cilën do të punojmë fëmija në fund të kësaj broshure që të shpërndojnë edhe ajo do të jetë si fluturuse që do të shpërndohet edhe me fëmijë tjerë pastaj që edhe nëse mbetet dikun ajo do të merret dhe do të shiqohet nga fëmiu tjetër ose do të përcjellet me këtë mesazh që kemi bërë. Po, drejtor me çka po punoni pikërisht në trajnime që i bëni në nxënësit që the që e bëjmë me vetë iniciativë brenda shkollës me nxënësit të shkollës, po i përdorni fletushkat dhe të gjitha projektet që i bëjnë organizatat dhe zonja Ardita, apo keni edhe diçka vetanake? Natyrisht përveç këtyre materialeve, atë në gjuhën angleze akoma se këm, tash kur dalë prej këto do t'ja marrë Arditës. Që duron prej një drejt për drejt në emision. Kështu që pak me relativizu këtë, po neve punojmë në vazhdimsi fillimisht me këshillin drejtues, ku informojmë se çfarë po ndodh në shkollë fillimisht. Pastaj me këshillin e prindërve dhe natyrisht me këshillin e nxënësve. Në këtë rast kemi shkuar fillimisht me një mbledhje të jashtëzakonshme ashtu me këshillin e nxënësve. Kishim për të zgjedhur disa përfaqësues për asamblen komunale dhe aty diskutuam në fund të pika të ndryshme, sepse vetëm me 2 pika ishte randi i ditës që çfarë do të bëjmë tash për të shtrirë rrjetin e ndërmjetësuesve brenda shkollës, sepse shumica prej tyre, siç ishte nxënësja e mrekullueshme menaxherja e ndërmjetësuesve Anila Shala, dhe të vazhdojmë me tjerë tash tutje, ku natyrisht kemi promotorë si që janë Ujvara Kuleta edhe Elonida Mehmeti, dhe me to gjithë këshillin e nxënësve ne diskutuam se si do t'ja bëjmë një trajnim të radhës me bazë në shkollë, duke ju treguar që këto materiale i sigurojnë ambientet e shkollës unë, materialet e prezantimit i kam unë, pastaj disa prej ushqimeve, se do t'a bëjmë 3 ditë, të ndalim pak këtu. Trajnimin me organizatat e kemi mbajt nga 2 ditë, por që kam vrejt unë se sa ka efekt, apo nuk ka efekt,
E kemi analizu edhe me trajnerët, nën trajnerët e tjerë, që janë të trajnuar nga Qendra për Arsim e Kosovës, që është mirë të zgjatet edhe për një ditë, të gjejmë fonde edhe për një ditë. Në këtë rast, kur nuk ka fonde Qendra për Arsim e Kosovës apo projekte tjera për më shumë se një ditë, atëherë i fuzionojmë që brenda 2 ditëve të japim informacione të jashtëzakonshme për nxënësit dhe për prindërit dhe aktorët e tjerë. Në shkollë e kemi mundësi ndryshe, gjësende të ndryshme kemi kuzhinën brenda shkollës, do ta mbajmë të premten e të shtunën, të premten do të kemi shumicën e ushqimeve dhe pijeve prej kuzhinës. Pastaj të shtunën është paraqitur një prind tjetër që do të na sigurojë ushqimin në kohë të pauzës dhe disa pije në pauzat në ndërmjet. Dhe pastaj vjen e hënja, vetëm praktik, që do të kemi praktik, po mund të bëjmë edhe pauza të tjera, të cilat do t'ju shërbejmë për relaks edhe fëmijëve. Këto do t'i bëjmë do të thotë me prindër, me vetë financim nga ana ime personalisht, nga kuzhina dhe natyrisht me këto broshurat e botuara nga projekti i zonës Ardita që e ka menaxhuar për mrekulli këtë punë. Pak me Liridonin, kjo dhe është qëllimi i projektit pse janë involvuar dhe prind në këto trajnime, për shkak se jo çdo herë, jo se cila shkollë ka mundësitë e shkollës Qamil Batalli për me promovu një projekt ose me nxit fëmijët për projekte të ndryshme, për shkak të kushteve dhe vendeve ku i kemi shkolla, do të thonë sepse i kemi shkollat e viseve rurale, jo çdo kund kemi mundësi të bëjmë trajnimet jashta këtyre projekteve që kemi ne. Pra qëllimi ka qenë që të njoftohen edhe prindërit, ta shohin rëndësinë e ndërmjetësimit, ta shohin rëndësinë e mbrojtjes së drejtave të fëmijëve të tyre, e ndoshta në këtë mënyrë vëdison edhe ata që çdo herë duhet me ju dhënë mundësinë ose duhet me ju kriju kushtet që ata të vazhdojnë edhe më tutje me trajnime, pavarësisht sa kemi ne si organizata mundësi ti përkrahin financiarisht apo jo. Kështu që Liridoni e dha shumë një model shumë të mirë për shkollën e vet. Po, e dha një model shumë mirë sepse kjo është edhe thirrje edhe për prindërit tjerë, për shkolla tjera që gjithmonë munden me gjetë zgjidhje për nëse dëshirojnë ta promovojnë të drejtë të fëmijëve të tyre. Patjetër që prind kanë më përkrah sepse kanë edhe lehtësim këto se nuk shkon më fëmia, mi thonë, ai djali kushis ka ngut ose diçka të tillë kur mund të realizojnë dhe ta zgjidhin problemin pa u bë problem fare. Falë gjithë këtij projekti që po realizohet. Jemi në minutat e fundit, për fund po të krijoj një hapësirë për objektivat e CIPOF për gjithë shikuesit tanë të cilët po na ndjekin edhe organizata tjera të cilët mund të motivohen pse jo me bë të njëjtin projekt ndoshta edhe në vende të fshatrat e tyre. Faleminderit shumë. Saranda, faleminderit edhe bashkëpunëtorëve të mi. Organizata CIPOF, qysh e thash edhe në fillim që ka fokus cilësinë e edukimit paqësor. Kjo bazohem në gjithmonë me programe inovative, programe të reja, që të kemë një edukim sa më paqësor edhe cilësor të natyrshëm në gjithë partnerët tonë që punojnë dhe shkollat dhe institucionet ku jemi bashkë. Faleminderit shumë për kohën, faleminderit drejtor, Ardita, faleminderit shumë. Unë shpresoj që do t'ju kem prapë edhe të folim për avancimet edhe cilat kanë arrit deri tek përfituesit nga ky projekt. Edhe unë shpresoj që t'ju kem prapë në garën mediale, cila do të organizohet në fund vitit, sepse nuk e përmenda më herët, po megjithatë ju keni qenë vjet pjesë e garës mediale, është pjesë një aktiviteti cilin e realizon projekti. Natyrisht është shumë domethënës, për shkak se dhe ajo jep informacione gjithandej për rëndësinë e ndërmjetësimit edhe mbrojtjen e drejtave të fëmijës. Kështu që mezi po e pres edhe atë aktivitetet, ju kemi edhe juve aty prapë. Patjetër, stafi i emisionit Familja ime ka qenë tejmase i nderuar me vlerësimin që keni bërë. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit. Faleminderit edhe juve miq, faleminderit kushdo që ka ndjekur emisionin dhe kushdo që është motivuar nga ky emision që një të tillë shprehi të mirë ta krijojmë qysh në familje dhe pastaj edhe në shkolla dhe në shoqëri. Deri në takimin tonë të ardhshëm, ju mirëmbëjtshi.